Pre tre vjetë është kjo gjëndje e zakonshme në këtë komunitet. Neve këtu jetojmë me një gropë septike, të tëra këto palatet përfundojnë urat e zeze në gropën septike. Kemi lajmëruar, privatisht kemi hequr disa herë me bote, po njerëzit nuk kanë më lekë, nuk kanë fuqi, janë të blokuara, jetojnë mbi urat e zeze. Kemi shkuar në komunale, nuk privatisht, vetëm privatisht. Po gjithë këtë komunitet nuk kanë, janë pa punë, janë pa rroga, nuk ka të paguaj në mes të zemrës të plazhit, neve jetojmë me urat zeza. Duke patur palate luksoze, rreth e qark hotele luksoze, neve jetojmë me urat zeza. Këto vetëm po bojnë probleme, po e lejnë dyqanet të humbyt në ujë, e në fekale e në gjitha, dhe s'po interesohet askush. Sa ko ka kjo situatë? Po kam mbi 3 muaj kjo situatë, edhe s'po interesohet fare. Pra asë si lloj gjoje. Nuk duhet të dim fare se çfarë po ndodh me njerëzit apo shtëpijat që po mbyten e dyqanet që po mbyten. I kemi kontaktuar disa herë, nuk na ka përfill njëri as ka pyetur njëri fare se është deputeti apo se është tjetri, nuk na intereson. Inshallah na gjeni zgjidhje sa më shpejt dhe sa më mirë edhe për ne. Po bëm 5 vjet këtu pallatin një kështu. Bie rreth aty. Jemi anko, ku do ankohesh? Hajdutët. Ku do ankohesh? Ja hajdutët. Ja plazh. Tër beharin ndërtohet e tër dimi ndërtohet. S'ma përgjigjësi njëri bllokon pusetat as. Unë e kam blesë, e kam blesë shpinë, të rëspruse kam bërë të murin e tjesë. Qindra heri kam të e që e fshë pastroni, se pastroni. Nuk kemi pusë, nuk kemi ujtë pishëm. Edhe pusë, imagino të ashi thithjen që bënë. Thithja do përzjet me ujnë e ndotur. Kështu që banorët e kanë shumë problem këta, se do bjerë në një epidemi, në një gjë, edhe shumë problem. Kjo duhet parë. Jemi ankuar disa herë, po kushtë të digjonë, veshtë shurdhër. Prandaj, njerëzi, ato që janë organet kompetente, duhet të banin masa për këtë punë. A ka njëri të futetut lahet? Se është bërë për të lahet.